koha për një tjetër episod të Ketri Thon të Dashur dhe të Kujdesshëm. Kujdes, Ketri i Frikësuar ju sugjeroj që të gjithë lani duart me sapun antibakterial përpara se të shikoni këtë video. Të qëndrosh pa mikrobe. Përdorni dezinfektantin e duarve. Vishni dorashka prej gome. Qëndroni në një vend të sigurt. Pra ju sugjeroj që të qëndroni në shtëpi. Na ndihni në serinë e ardhshme të Ketrit të Frikësuar. Koha për një tjetër episod të Ketrit Thon të Dashur dhe të Kujdesshëm. Kujdes, Ketri i Frikësuar sugjeron që të gjithë të lini një takim me dentistin përpara se të shikoni këtë video. Si të kemi përqeshjen më perfekte. Lani dhëmbët 39 herë në ditë. Pastrojni një herë e mirë. Dhe nuhasni erën e gojës. Tani mund t'i tregosh botës buzëqeshjen tënde vezulluese. Na ndihni në serinë e ardhshme të Ketrit të Frikësuar. Koha për një tjetër episod të Ketrit Thon të Dashur dhe të Kujdesshëm. Kujdes, Ketri i Frikësuar ju sugjeron që të gjithë të vendosni pak krem antidjegje përpara se të shikoni këtë video. Sugjerime për pushimet. Mos harroni pasaportën tuaj. Shikoni mirë pasaportën. Vendoseni pasaportën në një vend të sigurt. Kontrolloni pasaportën sërish. Mos e humbisni pasaportën. Koha për një tjetër episod të Ketrit Thon të Dashur dhe të Kujdesshëm. Kujdes, Ketri i Frikësuar ju sugjeron të gjithëve të vendosni një etiketim emri përpara se të shikoni këtë video. Si të bëni përshtypjen tuaj të parë. Fije floku të padëshiruara. Bulo disa pjesë të vjersitura. Vendos aromatizuesin që të vijë aromë shumë e mirë. Përgatit një limonadë të freskët dhe të shishme. Dhe praktiko të qeshurën, pike për të zërë të qëri dhe të doko. Ma ndihni në serinë e ardhshme të Ketrit të Frikësuar. Koha për një tjetër episod të Ketrit Thon të Dashur dhe të Kujdesshëm. Kujdes, Ketri i Frikësuar ju sugjeron të gjithëve që të vendosni bateri të reja në elektrikun e dorës. Ti të keni një gjumë këmir gjatë natës. Shikoni poshtë krevatit. Kontrollo dollapin. Kontrollo nëse ka insekte. Përsërite. Shikoni poshtë krevatit. Kontrollo dollapin. Kontrollo nëse ka insekte. Përsërite. Shikoni poshtë krevatit. Kontrollo dollapin. Kontrollo nëse ka insekte. Futja gjumit. Na ndihni në serinë e ardhshme të Ketrit të Frikësuar. Koha për një tjetër episod të Ketrit Thon të Dashur dhe të Kujdesshëm. Kujdes, Ketri i Frikësuar ju sugjeron të vendosni kapse veshësh përpara se të shikoni këtë video. Gjëja që do të bësh dhe mos të bësh në fest. Mos luaj muzikë me volum të lartë. Mos e tepro me ushqimin. Mos e surprizoni Ketrin. Surprise! Uluni në një qetësi të madhe. Na ndihni në serinë e ardhshme të Ketrit të Frikësuar.